Nga ana tjetër, Po, nga ana Ministria ka tjetër, raportuar Covidi... shifra të tjera për shkak të vdekjeve nga COVID-19. Ministria nuk ka Një kapacitete, moment. ka tjetër metodologji për raportimin e vdekjeve, apo nuk ka dashur që të bëjë publike të gjitha vdekjet për shkak të COVID? Në Shqipëri është mashtruar. Pra, në Shqipëri, për sa i takon vlerave reale të Covidit, është mashtruar. Pra, pati që në vitin 2020, që në vitin 2020, se edhe në spitale, më shumë se gjysma e vdekjeve të Covidit nuk raportoheshin. Pra në qoftë se vdekjet fshiheshin edhe në spitale, kuptohet që vdekjet në komunitet asnjëherë nuk u raportuan si vdekje nga Covidi. Dhe sot e kësaj dite, Ministria në mënyrë të papërgjegjshme e mohon që nga Covidi në Shqipëri ka patur rreth 15-16.000 vdekje, sepse pikërisht Ministrisë i intereson që të paraqesë situatën rozë, të paraqesë përpjekjet për parandalimin dhe për luftën ndaj Covidit të suksesshme, ndërkohë që të gjitha ato vendet flasin se Shqipëria ka qenë një nga vendet më të prekura. Po unë isha duke sqaruar pak pse në tremujorin e 2 të 3 të 4 të vitit 2021 nuk kishte ajo situatë shqetësuese dhe u krijua perceptimi si kur Covidi ishte zhdukur. U krijua ky perceptim sepse si që thash, në sajt të imunizimit të një numri të madh të popullate, vlerësoj rreth 70% e popullsisë u imunizua në mënyrë natyrale para se të niste vaksinimi. Pati një ngadalësim të përhapjes Covidit dhe Covidi pushoi si qeni një rrezik për shëndetin publik, por ama nuk pushoi si qeni rrezik për individët, duke qenë një sëmundje që përhapej shumë shpejt dhe duke qenë se u konkludua se edhe imunizimi nuk garantonte mos infektim, por thjesht garantonte që personi i imunizuar i kalonte më lehtë format e më pashme të Covidit. U krijua situata kur individi u përhap në mënyrë të qetë, letë që edhe u bë një vrasës i heshtur. Pra aty ku në periudhën nga maj dhe deri në dhjetor të vitit kaluar, pati individ të pa imunizuar, pati individ të cilët nuk ishin ekspozuar më parë ndaj Covidit, apo që nuk u vaksinuan me vaksina cilësore, Pfizer-BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson, apo AstraZeneca, pikërisht aty ndodhen vdekje në mënyrë të heshtur, le ta themi, dhe janë pikërisht këto vdekje që kontribuojnë dhe kontribuan edhe më tej, pra kontributin kryesor në vdekshmërinë e shtesë të vitit 2021 ka tre mujor i parë, tre mujor janar-mars i vitit 2021, por edhe tre mujorët e tjerë patën goxha vdekje shtesë dhe në total kemi një rritje mbi 10% të vdekshmërisë të provuar nga instati, e cila nuk mund të fshihet. Dhe është një vdekshmëria e cila është e konfirmuar dhe është vdekshmëria e cila ka vetëm të shpjegim të cilin unë sapo e bëra.